Dal për jashtë. Krejt kemi followën. Atë kam komentuar. Ja, unë shoh atë me 1.2 milion followers atë unë shoh. Në Instagram, në TikTok kam. Unë shoh ti më. Ku të bëj komentarin? Hello beauty. Eh, ku të bëj komentarin? Hello bukurash. Ky 1 milion. A mund shem, shem. 1 milion. Unë shoh se me profil bëj shoh ekstravagant. Unë shoh. Unë shoh. A më beson që e dona një herë me të kohë. Një shumë. A më mund që e po t'i një një bibi? A më mund e shumë? Po t'i blenë, po t'i bëni një foto me po t'u, po një të komentari t'i dy. E, do i ka një milion a fanë, sa?